Me rasit të apliri? Jo, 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 topin vinë mu, jo, topin vinë mu. Qërbe topit vinë ty, qërbe topit vinë ty, une me aplikant mërana këtu, te tep, te tep, te tep, ti me të tankuhen, a e normal? Më falë, zboj më kur. Qka bojnë atash po aplikant, dhe se? A, qesim një loj, une mbroj të ishët është një penal. Qa fulle, une dhe ishtash? Hajt, qa fulle. A, një dhe po tutë është panoje. A, ma që të apnirë, sos është një aplikant.